Mirëmbajtje ndërtese dhe ambienti rrethues. Ky është tender i radhës i Universitetit të Tiranës. Për shkak të problematikave dhe nevojave për një rikonstruksion në fakultetet e Tiranës, do të kryen njësor punimesh. Tenderi tregon dhe nevojat që ato kanë duke filluar nga prishja e dyshemeve dhe rregullimi i tyre, zëvendësimi i dyerve dhe dritareve, prishje suvash muresh të brendshëm, punime në tualete, riparimi i dyshemeve me pllaka, hidroizolimi i tualeteve në vendet e dëmtuara ku ka lagështi dhe rrjedhje, suvatime lëryrje me boj, ndërime dyersh dhe dritaresh, punime elektrike, përmisimi impiantit hidraulike të tjerë, janë punimet që do të kryen në për fakultete. Këto elemente konfirmojnë kushtet në të cilat rreth 124.000 studentë të Tiranës mësojnë. Ky tender ka si fond limit vlerën e 25 milion lekëve për rikonstruksionin e godinave të fakulteteve të ndryshme. Sipas një raporti të qendresës qytetare, Universiteti i Tiranës ka kryer shpenzimet më të mëdha se universitetet e tjera vitet e fundit. Për mirëmbajtje ndërtesash që kapin vlerën prej rreth 45.7 milion lekë është reja. Një tender me vlerë të lartë nga Universiteti i Tiranës me përshkrimin mirëmbajtje e çatisë së rektoratit të Universitetit të Tiranës i viteve të fundit ishte në shumën 13.750.000 lekë, i publikuar në datën 29 qershor 2020 në buletinin e prokurimeve publike. Por jo vetëm Universiteti i Tiranës, shpenzime të shumta kanë kryer dhe universitete të tjera të rrethëve, për të cilët nuk ka një transparencë totale. Për të patur një bilanc të qartë të shpenzimeve të universiteteve, duhet të ishte në funksion portali uTransparency i promovuar nga qeveria, por kjo web faqe rezulton e pa disponueshme dhe jo funksionale.